të startoj, si kështë një epok të re për skuadrën tonë këmëtare, për sa i takon në përgatitje për kualifikueset e Europianit të 2020-ës. Jemi në Antalya në këtë duel pikërisht me skuadrën turke, ndërkohë që do të jem në koment me Florian Rizën. Mirëmbrëma, përshëndetje. Shumë këtë kalim në kraunë majtë. Tosyn, do së në qëndër me këtë gjuajtje. Jo shumë e fort dhe ndalë pa vështirësi e Trit Berisha. Rizikon me në këtë moment me Çeng Tosyn. Karaman, topi në qëndër. Këtë mundësi, Çeng Tosyn më pas Berisha. Decizim në këtë ndryrje. Edhe një herë besoj që lojtarët e Çeng duhet të komunikojnë me njëri tjetrin. Shumë një tjetër mundësi për Tosyn. Mbi kuadrat juajtja. Çeng Tosyn. Topi nuk është farë në trekëndësh aty. Disi gjyhtar nuk shemë, pas ke gjyhtë me kokë. Në duart e Berishës. Një që të Roshi në këtë kalim Mjathmi në kraunë të djathë, ka një mundësi për shkuar në tonë kontarë një dhe Roshi. Mjathmi e brenda zonë, pasimi në qëndër, e pas me këtë gjuajtje, në rrjet 1-0! Realizojmë me Armando Sadikun në minutën e 24, një aksion mjaft i bukur në djathë me protagonist absolut Odise Roshin. Shumë këtë aksion në kraunë tjetër, Roshi. Jem në këtë klasimi latë në zonë, pas gjyëtë me kopte, 2-0! Sadiku, 2-0! Në minutën e 39, 2 gjuajtje, 2 gola. Tani këmë në qytë harmoni, besoj që veprimet e Roshit në kraunë e djathë konkretizohen me golet e Sadiku në qënë të portës. E me dojnë që harmoni më të mazë e kjo nuk mund kemi, vlerësim maksimal për të dy, qofë për Roshin, qofë për Sadikun, i cili topin që i vjen zonë, di ta të qojnë rjetë pas një dyshim. E kërkon topin, shini kërësin, perfekt, Roshit, dhe e gjithë me kërë nga 5 metra largë, këtë me Mushaj. Kartoni dy të vertë, për ledhja me Mushaj, pa besush me qëfar ndodhë, është vetëm një ndeshje miqësore. Që të bujmë inferioritet numerik, të falim teren në skuadrës mushtare, shumë të kalim në kronë e majtë, jenë pasimin e qëndër dhe mjaft shpejt që nëjnë në minutën e 27 me ynder. Jenë pasimin e kronë tjetë Ozan, Tosyn, në pakte gjujtë e Berisha ndalë, Hysaj. Hysaj. Vjen kjo pasim në zonë dhe njëtet për Sadikun. Ndalë me atë një kryon, apsirë Sadiku. Në pasë Grezda. Kjo është gjuajtja dhe nërje 3-1. Eos Grezda! Rikëthe në avantajë në dy golave. Eos Grezda! Rritin në zjazmin, e shëqëroj topin, shkoj pranë Sadikut që për thënë vërtetën bërë gjdo gjë për ta quar topin në rjetë. Njësë si aq që afërin dhejti e mori topin, shënoj. Luan mirë me të dy këmët, kjo është rasuje që pëse mund shënoj dhe me këmë në majtë. Apo në komendin jepi një titë në qësë skuatës turke. Jënë Çeng Tosyn me pas gjuajtja. 3-2 minutën e 6-10. Srish në i gabim. Qësë si kombinacioni tyre edhe i vlen për të për mëndur. Sa për futur akë baba. Gjaka Ali. Iset Gjaka. Një kuadratin e potës, kjo tentativ. Vilaj. Vitali koncentron të rekë, gota këtë në rrurje. Vjen në kjo gjuajtje. Një kuadratin e potës. Hazigji. Shumë të pasim. Cili kthehet, por gjithçka e thjesht për portierin. Intrit Berisha. Kontrollon topin. Ozja Kyp, fare pak sekonda, vjen në krosimi latë në zonë, duart e Berishës, dhe këtu mund të jetë gjithçka e përfunduar në Antalya, Shqipëria që fiton ndaj Turqisë në këtë sfidë, mjaft të ftuar, duke shumë largë, një misore klasike, 3-2, një fitore me karakter,
dhe mbi gjitha përgati 50 minuta me një lojtar më pak në fushën e lojës.